në fakt të madhe këtu miq, një njësi administrative në juglindje të Tiranës. Emri i fshatit Fark, si pas banorëve vendas, vjen nga praktarët e mesjetës në kohën e Arbërit në vitet 1100-1200, ku pothuaj në çdo familje kishte nga një fraktar që punonte armë në mënyrë artizanale. Shekuj më vonë, farkëtarët janë në vendin artizanëve të punimit të Baltës që me prodhimet e enëve për nevojat shtëpiake, kryesisht tava dheu, vorbe, amforat dhe madhësive të ndryshme, nisën të zbresin në pazarin e vjetër të Tiranës për t'i tregtuar aty enët për Balte. Aktualisht në Fark jetojnë mbi 11 familje artizanësh si trashëgues të këtij zanati qindre vjeçar. Shkallin qëtë lagja me mbi 120 shtëpi dhe mbi 500 banor, ku pas pak do të zbulojmë jetën dhe punën e artizanit Agron Fusha, me mbi 30 vjetë pran Tacilës, Veglës ose Paisjes rrotulluese, ku Baltës ai je formën që dëshiron. Pra miq, jam në fshatin Fark, një fshat ku jeta zëfidh para qindra vjetësh. I njohë si Fark, sepse këtu diku i banorët vëndës, burra si rëmos, kanë hapur Farkat e tyre për të bërë shpata. Shpata lufte, sigurisht për të mbrojtur nga pushtuesit e huaj. Më vonë, ky fshat u mor i gjithi me ndërtimin ose me punimin e enëve të Baltës. Dhe unë jam sot këtu për të takuar një nga mjeshtrat e rrallë të punimit të enëve të Baltës, hap mas hapi, do të shkojmë tek punisha fillimisht, pastaj do të dialogojmë edhe me Agronin. Kënaqësi tim bashkë me juve atje, tek ai. Kodrinës e voglë me dhe, është vëndi punës e mjeshtër Agroni, të cilin e thrasë. Mjeshtër Agroni! Hadë bërëm! Ejani, lutëm, ejani. Ejani, mjeshtër, erdhe. Përshëndetje. Si e, si të kam. Si dukesh. Me shëndet. Mirë falimderit juve. Si mjeshtër erdhe, mjeshtër erdhe. Hajtë. Mjeshtër gjejmë këtu në punishtën të e vjetërëm. Po. Të trashëguar nga mjeshtër Fadili. Brezmas Brezi. Fadil Fusha. Po, baba im, Fadili. Baba i juaj, po pra. Keni marrë zanatin e ti.
Po, po tjetër. Është një punë artizanale që kryet të gjitha vetëm me dorë. Me dorë, po. Nga baba juaj, nga gjyshi juaj. Shtërgjyshi, me... katra gjyshi. Po. Është traditë familjare. Traditë familjare, po kanë përsipit edhe vetë fshatit, eh? Po, po. Fshatit Fark. Po, edhe gjithë fshatit, bilis. Po. Sepse historikisht Fark a njëhet, pra. Po, të shtekë pak angel, pak. Dhe ka që sa artizan jeni juve këtu, që bëni punë? Kemi njëllë tre artizan, katër artizan. Tre, katër artizan. Unë, dy qënë edhe gjajës dhe i kom shi këtu. Edhe një fshinë juve, kom shi juve. Êshtë ka që kemi njëllë. Punë me shumë vlera, e të rësikurë. Êshtë me vlera, po jo shumë me vlerësuar. Jo shumë me vlerësuar. Ja, shumë. Me shumë vlera është, se artizanat i kjeshtë, primitivë. Po. Edhe tujët, kur vinë që e shofin me fjallë, habiten. Habiten për mënyra se si e bëjmë ne. Gjithçka punohet me dorë. Me dorë. Mënyrë artizanale. Mënyrë tepër artizanale. Ja do ta shikosh vetë. E qartë. Atëherë këtu jemi tek dheu. Kjo është dheu. Kjo është lëndë e parë. Kjo është dheu që përgatisim dhe përpunojmë ende baltës, tavat e dheut, vorbat. Dhe tavat me nga gjithë madhësitë me fjalë, që e përdoret shumë nga resortet, restorantet. I dashur, atëherë ne mund të futemi brenda sepse patjetër. Kam përsipën që jeni duke punuar. Patjetër. Hajde, mirë. Faleminderit. Mirë se të vish. Futemi. Ka fillur me punë në Mjestirdoni, shikoni. Çfarë elegance në punimin e kësaj tave të vogël dheu. E pash që kur e mori, po them të copës balte, të cilës tani i ka dhënë jetë punë e mbarë mjestër. Mbarë pash. E, sa bukur. Sa bukur të punosh, të japësh formë, të japësh jetë baltës. E cila vjen me siguri nga largë, është një copës balte që vjen nga dheu, si që kemi dhe të në borë. Kjo është lëndë e parë, pa. Balta me fjalë, edhe meret në fushkruj. Në fushkruj? Në momentin e morin në fushkruj. Pa. Ishë fabrika që mendës e fjetra. Aty morin. Aty e marin. Pa. Ka edhe zona jonë këtu, por nuk ka rrugë për mjete, për gjona është okay. Qikësi tërstë. Vindë të një puna juaj, një punë rralë. Pa, pa, pa. Kur diçka kryet me dorë. Me dorë. Në mënyrë artizanale, po më thuaj, më flitë atëve. Kjo quhet tacile. Tacile? Tacile. Rrotullusja. Rrotullusja. Po? Kjo rrotullohet në dy kratë. Se ka proces tava dhe një kratë dhe ka dhe në kratë tjetër. E qarë, shumë bukur. Mi fjallë. Nuk është me korende shumë manuale, mi fjallë. Është thjeshtë. Për pare kena pas druni. Të parë tonë, druni. Druri. Ta cilje për druni, po, ose për druri. Druri. Po? Kjo është i plak hegri. Ta cilje, në kohë moderne, prasë. Të shi, e kemi modernizu, mi fjallë, se kanë qenë për tokë, edhe nuk të bëjtë mirë edhe nga gjunjët, edhe nga dhe. Ka dalë, ka vite që, që shkone poqëritë, tu se kemi pas një poqëritë, që të parë tonë aty kanë punu gjithë, me gjaja, me babajnë time, me vlajnë, me gjithë, çonë të çajë. Artizanët që punonin ishin gjithë mjeshtra dhe punoheshin ishte poçeri, far e vetmi fshat në Shqipëri. Po, është vërtet. Që ka pas poçeri. Se qytetet kanë pas, ka pas Kavaja, Peshkopia, Korça, Firim duket ose di të sigurt, po këto tre që i di të sigurt. Edhe i fshat në Shqipëri ka qenë vetëm farë. Si fillim procesi parë është i lehtë, po kjo nuk është puna se tava dheu të mbaroj këtu. Kjo ka proces në tharjes, ka proceset tjera mi fjalë që e pjekjes,
Edhe do punë, deri sa të bëhet ky mall që të piqet në furrë e të vi këtu, do e kapsh një 20 herë, 30 herë me dorë. Se edhe për të tha, nuk mund të marrë shtëshi të thash direkt, se thyët do kohën e vetë. Është ligji poqërisë. Ka dhe kjo ligjet e vetë? Po, pa tjetër, se i qotë domë. Ligjet e fizikës, penatyrës, po? I qotë domë, i thave shpet, i qotë domë. Po i thave a vash fare, i qotë domë. Për sëri? Po. Nga i kini mësuar të sekrete, mjestër? Nga babaj. Nga baba. Po. Nga fadili mirë. Nga fadili, po? Rahmet pas. Po, pa tjetër. Nga gjajat, shifre që i vogër që diqin furrin. Që diqin furrin? U konsultoshin aty, kur piqin furrin. Po, po. Ku grumullohen gjitha unë flas qysh, qysh u isha fëmijë ke poqëria që i ngjosha këto gjona. Po, po. Isha 7 vjeç, 8 vjeç dhe u rrit aty. Edhe qysh i vogël aty u fuça. Edhe dresa mësova. Do të kemi mundësi pak më vonë të shkojmë tek furri. Patjetër do shkojmë. Do sa kemi mbyllur tani sepse nuk po nuk po pjek njerëj mi fjalë, unë me dy çuna të xhaj spjek furrat aty. E kena pjek para ca ditësh. Mi fjalë. Edhe do ta shohim, do ta shohësh edhe gjë e thjesht. Po ta kesh një tavë të madhe për shembull, 4-5 të vogla si puna kësaj. Edhe një vorbe, ta kesh në shtëpi, nuk është keq. Po sigurisht po. Se s'do gatush për ditë me ato, e kupton? Po i herë që të teket, për qefin tat, e futet bon një vorb grosha aty, knoqesh. Se i herë në javë do ta gatush groshën, apo jo? Po sigurisht. Kjo është gjë. Ose në tavë, në tavë të madhe. Ose marta, është grosh fasule. Një tavë të madhe me fjalë, me mush me mish. Knojesh. E mush me mish. Ose me zarzavate, me kim. Me kim, me vec. Ose i pulmi i futë aty mrena, ajo. Pa. E shkri. Po, bravo, se vërtet. Ka tjetër aromë, ka tjetër shije. Ka tjetër gatim, ka tjetër shije, po. Me sa duket para të anë, kanë ditë që kanë bërë, dhe? Normal, po dalin fjallë dhe atyre gjitha. Po. Po i këthejmi traditës vjetër gjithë. E ku ka më mirë, dasur ngoni. E. Ndërkash, sa vjetë u bënë që punonë ju vetë, thabë, keni qenë 7 vjeç. Kur shikoni babën e Zanodin, Zanodin tamam që e kam mësu, jam fut 16 vjeç. 16. Edhe një vit kam ushtru me fjalë ke poçeria, flas de se 92-shin u prish ajo. Unë do fillosha punë tamam. U prish sistemi, kalova me babën, me Fadilin dhe me vllajin, po noshim ke shtëpia. Që fjalë privat, u bë çdo gjë privat. Ekonomi tregu me fjalë. 92. Çdo njeri mori Zanodin e vet. Janë gati 32 vjetë. I bi 32 vjetë, po. Të kesh mrena 30 vjetë. Me këtë zanat? Po, aje 30 vjetë që e punoj. Aje i knaqër? Shumë i knaqër. Nga vjerët monetare jo shumë i knaqër, nga ekonomia. Po. Se nuk është se ka në i shidje kush e di se çfarë, po. Jam i knaqër se është zanat i pasër, është lek djerëse, është... Është knajsi. Është knajsi. Është traditat parëve të mi, bravo. E gjyshi tim, e babaj tim, bravo. E gjajalarve të mi, do të kemi e fisit tim, edhe dim tu. E gatunit tim. Dhe dim tu, do të kemi gjithin fatë si ju? Qef kam, qef kam. Të jenë dhe ata praj. E kam angazhu njën. Njështë të punës e jenë vetë më rëbalte. E kam angazhu ka paga dhe e shofë që e ka qef, Mario, djali dytë. E kam që dhe në lice, në shkollë. Në liceum artistik? Po. Dega e pikturës, me siguri? Dega pikturë, fotografi. Bravo. Po plus, gardën ka qef të bëjë keramikë. Shumë bukur, shumë mirë, pse jo? Se nga që i ka dalë fryga të shi me baldën e me këto, ka qef keramikë në gardën. E qartë. Qohëm, shpesojmë. Ndoshta i ka si ide edhe për punimin. Ndoshta edhe për të avancuar pak. Edhe me ngjyra, ndoshta, edhe të maluara me ngjyra. E malim, po. Po, apo jo? Pa tjetër, dhe se kohët... Si peshtë kohë të kjerë... Kohët e kërkoj që në të reja. Sigurisht që po. E, këm të rejtë për mundjen. Kjo janë forë e bukur. Kjo janë forë për i balte. Po, e grondi dashëm. E, janë, më shpegoni. Kjo është vazër lullje. Vazër për lullje? Po. E punuar këtu? Tu këtu. A që si përpunuar me tarën e ndërdejo? Po, me dorë. Keni punuar fjesht. Edhe këte, me dorë, po, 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 komplet. Art. Është një vepër arti, realisht. Themi që po. Keni pirtur ta dekoroni. Nga bëgjët dhe dekore aty. Po, pa tjetër. Dhe këto vegjat për të mbajtë, mi fjallë, të është gogja e rëndë. Pra, ju thoni që kjo është një vazo e madhe, balte, për lule. Për lule, po. E punuar dhe kjo me të rëndë. Mund mjëndësh dhe një litë vogël du. Po, edhe një litë vogël, mund të mbjëndësh. Dekorativ, i bugur e madhë.
Ose në balkon, ose në oborin e shtëpisë. Po, në hyrje të shtëpisë, dy vaza, ja. Dy kam bo. Me qenë se ju thoni që këtu mund vendosesh, ose mund të mbillesh një ulli të vogël. Në Farg, mbillin ulli i dashur, si mas traditës. Farga ka pas ulli edhe të vjetër, ka. Edhe në për tokën njerëzit kanë morë tokët e veta dhe kanë mbjellë goxha ullishte. Po. Atëherë, pse mos mendoni dhe më thënë që në këto enë, të më dha, në këto vazat të më dha, ju mund të propononi dhe t'i ktheni në enë për mbajtën e vojë të ullinit. A mund të ndodhi kjo? Mund të ndodhi pëse së ndodhi. Si e ma bajta se ma asjen. Si e ma dhe jo. Kjo është një vorbe? Një vorbe bajte. E punuar me shumë kujdes, me shumë merak dhe kjo. Gjithashtu e dekoruar nga ana juaj mjeshtër. Dhe këtu thamë, këtu zihet grosha ose pasulja. Po. Por edhe mishi. Edhe mishi pa tjetër. Grosha me pastroma. Bravo. Por që të rezistohet tani në sobët moderne, qëfar duhet? Duhet në i përshtate kur t'i vendosë në bisob? Në një plak ndoshta që të mbroj nga këto, nga temperaturët e lartë të sobëve? Të gazit, po? Të gazit. Mm-hmm. Një copë lavarnin me javu sa që mos t'i bjeri flakat direkt. Po. Baldës. Mm-hmm. Ja, t'ja presje dhe t'parën. Pa, temperaturën e lartë të madhen t'a presi? Ta presi lamarina. Lamarina. Edhe e merr vend gradualisht. Ajo pastaj je përcjell nxehtësinë edhe. Po. Bëhet pastaj. Edhe ndihmon shumë ajo. Ndihmon që mos ta kapi ose gazi është shumë i fortë edhe. Ndoshta edhe që mos të thyet në temperaturë. Që mos thyet pra, mos thyet. Ajo është. Po gjithsesi ju keni për kujdes, i keni pjekur këto. Po kemi pjekur, ajo është pjek me 850 gradë, gazi 850 gradë. Garanci sigurisht tani. Po. Po, çfarë tingulli? Barta. Interesant. Tingulli veçantë, kërësisht. Kjo furë pjekjeje i ruan të gjitha dimensionet e furreve të vjetër primitive që përdornin artizanët arpënor dhe autokton të Farkës. Kjo është furra që ne pjekim prodhimet. Po. Me fjalë, si shifet dhe nga mrena, këtu fillojnë të futen edhe arrijet deri kuota deri këtu lartë. Merë 5-600 artikuj, të vogla, të mdoja, të shkatisura. 5-600 artikuj? Më tepër të vogla. Zjarri i vjen nga poshtë. Po. Është po, do ta shohim vetë. Zjarrin. Edhe si shifet kemi drun. Po, që i mbledhim edhe për shtëpijët e vjetra që shemen, e ke parasysh? Jo da rasa, jo drun, jo pemë që priten. Dhe neve na bëjnë punë. Sa rrit temperaturën? Këtu furra. Temperatura në kohën e ndezjes. Mbas 8 orësh, se do e mori e merr gradualisht nxehtësinë. Si ka procedurën e vetë, si që thashtë edhe më përpara, si tharja, si pjekja, kanë të vetën. E mas 8 orësh, kësoj shkot temperatura gati 900 gradë. 900 gradë, po? Po, edhe shpunza poshme, po? Që digjen drunë, del komplet sibër. Në dzirët sibër, se poshtë e mërë temperaturën më shpet, se e ka zjarin poshtë, i del komplet lartë. Dhe ka që i keni vendosur këtu, totale, edhe baltës. Po. Gjitha këtu i mblojmë ja me lamarinë. Mblojmë pasaj, po? Edhe... Kryet pjekje. Këtu bërë procesi pjekje. Për sa ditë? Sa orë shkom pjekje? 8 orë shkojë. Betëm 8 orë? 8 orë. E mund zgjatë edhe më tepër, po 8 orë duhet se... Kryet është një nga sekretet e zanatit tuaj. Ka ideuar ngritën një muzeu të vogël etnografik në punishtën e tij, artizani Fusha. Këtu, turistë ndryshë nga Europa dhe bota mund të provojnë të punojnë në Tacile një enë balte, ose të prekin historinë, kulturën e jetesës, traditat e familjes Fusha dhe të familjeve të tjera të Farkës. Këtu
Nana tuaj me siguri hidhin qumshin. Qumshin, po. U tundë qumshin aty, dilte ai lalldi mrekullues. Ja vetëm lalldi, po kam përshtypjen edhe edhe gjalpi, klyni, po. Ose gjalpi, si thon. Gjalpi thonë ne klynare, po. Të lëni nga bashton. Ej, kam përshtypjen që është i vjetër, ha? Po shumë i vjetër, shumë. Se ka fare atë. Opa, ja. Ja ku është. Shikoni? Shumë, shumë i vjetër. Si janë konsumuar edhe drasat e poshme të kësaj mutije. E përdorur pra për vjetra e vjetra vjetësh. Por është uhapur edhe një tjetër muti e kohës. Po, te kam bler për qep. Isha mi panajirë dy sheshi Skënderbej. Aha, këtu. Po, thashë ti gem të dy, edhe të vjetrin edhe të riun. Kjo pra është një pjesë e kulturës e jetesës së familjes tuaj, por edhe familjes këtu të fakë. Të zonës. Familja Fusha. Po, disa elemente shumë interesantë. Ky dollap kafe. Edhe ky besoj 10 vjeçar goni, ja? Po, po, ja, po, 10 pra, 10 ose. Tu hidhe kafeja? E reja s'ka vlerë. Piqej? Po, u mbyllte. Mbyllte, bravo. Vendosen në zjarr? Ja. Po. Dhe kështu piqej. Ke prushi aty në xhak? Ke prushi, bravo. Te prushi. Te prushi në xhak ose në mangal. Edhe mangal ka pas rasti po, që piqej. U piqte kafja, vinte era gjithë lagjes. Bravo, sa bukur. Ja edhe një gjezve, treshe ose katërse, edhe kjo, që përdorin nëna tonë për të nxjerr kafen, pra, mas e dikte nga dollapi i kafes, bëje këtu kafja, po? Po, tjetër. Edhe një, ma e vogë, teke. Një kafe teke, një gjezve teke, pra, shumë interesante. Ndërsa këtu, goni, këj brik, këj bakrin, bakrin, në shumë bukur. Po, më për të dhuj, për la durët. Po. Për t'la sytë, kemi dhe këte. Po, mulini. Që nuk do t'na dolavi kafes, edhe mulliri. Po, mullini kafes. Edhe mullirin, është një nga to, po them, orendisht spijake, që kanë jetu e gjarë shpjeton, a? Pa, kishtë gjdo... Gjdo spijeka pas. Gjdo familje kishtë. Edhe familje Fusha, po edhe familje tira. Po, gjitha kishin edhe, edhe dolapin, edhe këte. Po. Kjo hekur robësh. Edhe hekuri hekurosis. Ka qenë me korenthe, shikoj. Po, me korenthe. Por, nëse ma mëndë, kemi, kemi pas edhe me zjarë. Ka qenë zjarë. Hekurat të mëdhenjë, bravo, ku futej... Me prush. Me prush, bravo. Po, me shumë interesante. U fëndush. Kame? Ku ishe? U bushin të mbush. Gjimon. Po. Kjo është qëni Fadili. Fadili Rogën. Një të emrin e babës. A, sa bukur. Zemërzie, si dukesh. Mirë. Filluan pushimet e verës. Në bëshë e ta? Në bëshë e shkollës këtë qenë. Futët dhe këtu këtu? Po non, edhe djali vëllër. Zhytë edhe ty, bëhë të pisë, del, higen, mërzitët. Do të bëhë si babi vëllër. Me top gjithë ditën. Po, oke. Kur të mësoj? Bravo. Pa dili vëllër, jo gëzova që të pashë. Pushimet e gëzura për ty. Oke. Mirë të asurë mjestëm, goni. Thashë, ne tani shpegojmë edhe originën tuaj. Me shumë respekt. Ju thatë pra që vini nga dy prinder këtu vëndas. Ejen dhe më tregoni. Babaj, nona. Pa. I shof nga pamja, njërës të mirë, njërës fisnik. Ua shof busjeshen, qëtësin që kam. Njërës fisnik, njërës punëtor. Baba Gjan, si i themin, e. Kjo është origina ju e kashëm. E kanë për cilë. Edhe ju ka honër buga. Ju ka honër buga në familjen time. Jam krenar që jam fëmija këtyre dy prindëve të mrekullueshëm. Respekt tash. Jam krenar që kam marrë zanot në babës. Bravo. Jam shumë krenar, vitis. Edhe inshallah zoti si baba i preftët janë parajsë në xhenet, si themin. Qofshin përjetshëm. Atere miq, pjesë e reportajët tonë, ti që pama dhe brënda punisës, është bërë dhe Fadili i vogël tani, i cili sa po kam rritu nga fusha e futbolit të shkollës, dhe është bashkë me babin e vetë tu. Mjestër Goni, kjo është një pasuri e madhe, jo të thjesht materiale, po edhe shpirtërore. Dhe kam përshtypjen që ai mini muzej që kemi ndërtuar brënda, është një aset shumë i mirë, shumë i madhë, që ju
të vendosni mbi punishte edhe një tabelë dalluese. Muzeu I familjes Fusha. Ose thjesht muzeu Fusha. Dëshira... Sepse këtu dëse vinë turistë... Po, kalen turistë se... Kanë që shohin Farkë, se Farkë ka bërë shumë dëshim. Bravo. Dëshim. Me ardhjën e kësaj rrugës, unazës male, ju kanë nëjtë edhe vlera si fshatë. Bravo. Si prana, si mund temë, si toka. Edhe frekuentohet. Atëherë, pse mos jetë një aset I turizmit në Farkë edhe punishta juaj, edhe muzeu juaj? Po, tjetër që tjetër. Ai muzej që juve e keni filluar të ndërtoni tani? Paka shumë e kam ndërtu, dhe aq kam mundësi. Shprecët I kemi që pushtetit vendor, dhe bashkia Tiranë, që mos na japin ai në ndim, si thonë. E qartë. Një ndim. Me donacion. Ta vëmë diçka. Atëherë, po. Përkujtes... Shprecojmë shumë. Pushtetit vendor, jo thjesht njësisht administrative këtu. Farkë. Por edhe bashkisë e madhe Tiranës. Bashkia është kryesorja. Miq drejtues në bashki. Ejani, shikoheni këtu të punishte. Shikoni mini muzeun e familjes Fusha dhe ndimoni që agroni pimjerësër i rallë ndimoni artizanatin po, e bugur. Të mund të ndërtoj një muze ndoshtë në katin e dytë të ndërtesës pse jo? Të tishtë një përfaqësim shumë I mirë vlerës historike materiale dhe shpirtërore një muze pra që I takon jo vetë në thjesht familjes Fusha por edhe gjithë Farkës. Gjithë fshatit. Këtu mund të investohet dhe mund të vinë me qindra dhe mira turistë për të frekuentuar, ashtu siç ne duam, turizmin në fshatin Farkë. Mbyllë këtu reportazhe miq me imazhet e liçeni fantastik të Farkës si një pikë turistike në pyllin ndër të cilit janë mbjell edhe dy ullinj që mbajnë emrat e emisionit Veri Jug. Një stin verë argëtuese dhe të gëzueshme ju uroj miq. Ju përqafoj, tung! We'll be right back.